të paktën 31 persona vdiqën pas një sulme erori izraelit në periferi të Beirutit të premten. Njoftoi ministria libaneze e shëndetësisë pas rreth një viti konflikt mes grupit militant Hezbollah dhe Izraelit. Grupi militant Hezbollah njoftoi se 16 prej viktimave ishin antar të këtij grupi, përfshirë dy udhëheqës të lartë, Ibrahim Akil dhe Ahmed Wahbi. Për kapjen e Ibrahim Akilit, Shtetet e Bashkuara kishin vendosur një shpërblim për 7 milion dollarësh për shkak të lidhjeve të tij me bombardimin e përgjakshëm të ushtarëve amerikan në Liban në vitin 1983. Numri të vdekurve nga ky sulm është 31, përfshirë 3 fëmijë të moshës 6, 4 dhe 10 vjeç dhe në mesin e tyre 7 gra. Mes viktimave janë edhe 3 sirian. 68 plagosur janë transferuar në 12 spitale. Njoftoi ministri i shëndetësisë i Libanit. Ky ishte sulmi i dytë izraelit ndaj udhëheqjes ushtarake të Hezbollahut që nga fillimi i luftës në Gazë. Një sulm i izraelit në Beirut në Korik vrau komandantin e lartë ushtarak Fuad Shukr. Sulmi shënoi një tjetër goditje ndaj Hezbollahut pasi grupi u përball me një sulm të paprecedent në fillim të kësaj jave, gjatë të cilit pajisjet elektronike të njohura si biber dhe radiodore të përdorura nga antarët e grupit shpërthyen, duke vrarë 39 persona dhe plagosur 3000 të tjerë. Koordinatorja speciale e OKB-s për Libanin tha të premten se sulmi në një zonë me popullsi të dëndur të Beirutit ishte pjesë e një cikli e zakonisht të rrezikshëm dhune me pasoja shkatruese. Ministri i Mbrojtjes, Yoav Gallant, tha se armiqtë e Izraelit nuk do të gjejnë stre, madje as në periferitë jugore të Beirutit. Zëdhënës i ushtrisë izraelite, Daniel Hagari, tha pas sulmit se Izraeli nuk po synonte një përshkallëzim të gjerë në rajon. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme e Iranit akuzoi Izraelin se kërkon të përhap konfliktin. Dhjetra mijë njerëz janë evakuar nga shtëpitë në dy anët e kufirit Izrael-Liban, që kur Hezbollahu filloi të godasë Izraelin me raketa në muajin tetor, në shojmë mbështetje për palestinezët në luftën gati një vjeçare të Izraelit kundër Hamasit në Gazë. Në një tjetër zhvillim, autoritetet në Gazë që drejtohen nga Hamasi, thanë se një sulm izraelit vrau të paktën 22 persona në një shkollë që strehon të persona të zhvendosur në qytetin jugor të Gazës të Shtunën. Ndërsa ushtria izraelite tha se sulmi kishte në shënjestër një qendër komanduese të grupit militant. Dërmjetësuesi ndërkombëtar përfshirë Shtetet e Bashkuara janë përpjekur të ndalojnë përhapjen e luftës në një konflikt rajonal. Konflikti mes Hezbollahut me Izraelin daton për dekadash, por u ndez vitin e kaluar paralelisht me luftën në Gazë mes Izraelit dhe grupit të militantëve të Hamasit, duke rritur shqetësimet për një luftë të gjerë rajonale.